ka nisur karrierën e saj si çdo fëmijë tjetër përpara pasqyrës. Sot është 18 vjeç dhe ka vendosur të ndajë në planet dhe dëshirat e saj. Si jeni, Gena? Faleminderit, si jeni? Mirë, faleminderit që u bëre pjesë e trending. Faleminderit. Pyetja ime e parë është, e mban mend këngën tënde të parë që ke kënduar në një koncert? Po, e mbaj mend. Kam qenë 9 vjeçë dhe kënga quhej Takim me Diellin, e kam kënduar tek Perform Fest. Oh. Po, sot kur e dëgjon atë këngë, si ndihesh? Po, këtë vetja e vogël, ndihem shumë mirë, më kupton se atëherë nuk kisha dhe emocione ndaj njerëzve. Edhe kisha fare emocione, domethënë. Fare, më qenë vogël fare. Kush e spikati talentin tënd? Të them të drejtën, unë kam qenë fëmijë domethënë që shkova një ditë, më të them, e mbaj mend historinë. Vajta domethënë isha nga liçeni me vllajin, edhe po këndoja. Edhe shkojnë në shtëpi, i them vllajit që dali, unë do i them mamit babit të më çojnë në kurs patjetër. Edhe shkoj i them mamit dhe babit që mami dhe babi unë dua patjetër kurs. Edhe të nesër me vajta. Ishin dakord ata që ti të vazhdoje rrugën për muzikën? Babi im për ka pas qenë dakord që unë duhet ndisja diçka art ose futboll, çfarë do lloj gjëje që të ketë qenë, sport, vetëm të merresha. Na trego pak sa e vështirë është të merresh me muzikën apo ka qenë gjithçka e lehtë? Jo, e letë jo, pasi çdo gjë ka vështirësinë e saj. Dhe ma muzika ka qënë, në më thënë, ka qënë rrugë e vështirë, por që ka dhe ato qefet e veta, fitoret e veta, për mua ka qënë e vështirë. Si do t'ishte jeta jote pa muzikë? Zdoj që aja jetë të ndrejtën, nuk do jetoja tjetë që më po jetoj sot. Të vazhdosh pasionin tënë për muzikën këtu në Shqipëri, duke parë që po dalin dita ditës të rinjë, të duket e vështirë? Apo mendon se ka vend për gjithë? Të thoja që është shumë e vështirë, nuk është e thjeshtë, është shumë e vështirë, edhe unë këtë gjë sa rritem dhe shikoj më shumë pasi tregu kërkon një stil, diçka ndryshe. Dhe është me persona, domethënë, kujt personi pëlqen stili dhe dikujt tjetër jo. Por për mendimin tim, një njerëz që ka pasion dhe e ka ëndër atë gjë, do e gjej patjetër vendin. E ke menduar ndonjëherë të shkosh jashtë, vazhdosh karrierën tënde jashtë? Po, do vazhdoj universitetin në Gjermani, në Düsseldorf, për kanto. Ke ndonjë këngëtar të huaj ose shqiptar që do të bëjë një duet me të? Unë për vete idhull kam pasur Jessie J që e vogël, më pëlqente shumë dhe për herë thoja Div. Ndërsa në Shqipëri, të them të drejtën, më ka pas pëlqyer shumë Ylli Limani dhe Alba Skënderaj. Kush si pëlqen këta të dy? Përveç muzikës, merresh me diçka tjetër? Si e kalon kohën e lirë ndoshta? Sa kohë të merr muzika? Po, muzika, për shembull tani që jam në pushime, mund të marr çrekun e ditës time ose gjysmën e ditës time. Ndërsa kur isha në gjimnaz, pothuajse gjithë dita shkonte në muzikë. Paraditja, mbasdita duke mësuar. Por s'mund të them që nuk dilja me shoqe. Nuk të pengonte në jetën sociale tënde. Jo, jo, gjithçka ndahet, më kupton? Nuk dilte ku atë të bëja dhe shefin tim. Cilat janë planet e tua të së ardhmes? Për momentin po mundohem të futem te kënga magjike. Te kënga magjike. Po. Me ndonjë bashkëpunim apo? Jo, vetëm. Kam plan që të bëj një këngë vetëm. Te një artist. Po. Dhe po thuaj se po e bëj vetë këngën, jam duke e bërë vetë. Edhe më pas, kam shumë shef që të vazhdoj të nxjerr përsëri këngë, do vazhdoj të nxjerr këngë, albume. Kush kanë qenë ato kompeticione që ti mund të kesh marrë pjesë? Unë kam marrë pjesë tek Perform Festi, kam kënduar shumë në shkollë, për shembull, vitin që shkoj këndova tek një festival që quaj e New Fest, që bëjë për fëmijët në nevoj, të bëtë amfiteatri tek liçeni. Këtë vit për sëri tek diploma ime, mënim prapë me grupin e News. Asë, të këtë vit je diplomuar? Po, këtë vit jem diplomuar. Ku ka qënë vëndi që ke pasur më shumë emocione kur ke performuar? Më shumë emocione? Tani që e mendoj, kur këndova opera, ka qënë tek Gjorgji e Truja. Nuk është se të thua që me emociononi njerëzit, po thjesht fakti që ishim prindrit aty. Prindrit, po, dhe ata cekja pak të pjesë. Edhe mbesa, së unë jem shumë e lidhur me mbesën. Ajo është e vogël, po prapë se prapë, se ajo që këndoj bravo, ava, kështë. Ishte era parë që prindrit të shingin duke performuar? Po. Së bashkë me mbesën? Në opera, po.
Në opera po. Ishte era parë dhe prandaj ndoshta ka qenë në emocion tjetër. E mendon ndonjëherë që ose je penduar ndonjëherë që je marrë me muzikën, ndoshta sepse nga ana monetare? Nga ana monetare jo. Nuk ka një të ardhme të mirë, domethënë te pjesa monetare. Nga ana monetare jo, po ka ndodhur raste që jam zhmënyer, më kupton? E demoralizuar. Po, goxha. Edhe kjo ka qenë një ndër arsyet që unë thoa do e lë, nuk merrem më. Pastaj thoja që po nuk pati po. Si shtoja se unë historinë e muzikës e kam shumë qejf. Edhe shikoj historitë të tjerëve që as nuk ishin planuar në shkollë, asnjë nuk i vlerësonte dhe fundja bota sot mban emrin e tyre. Dhe thoha me vete që kam akoma mundësi, nuk është askush që të vendos për mua, unë vazhdoj veten time, do jap shtys. Ndërkohë është duke ardhur edhe Aleksandri që të bashkohet në bisedën tonë. Juve zakonisht këndoni së bashku, ai luan me kitarë ndërsa ti këndon? Po. Domethënë ju gjejmë kudo së bashku. Përshëndetje Aleksandër. Si je? Si je? Mirë. Ti studion në Akademinë e Arteve? Po, në Universitetin e Arteve. Jam degë kitarës. Pse pikërisht kitare? Po, pasion që i vogël, më thëmë, kam që moshën 6 vjeçare, paka shumë që kam njësur. Edhe me kalimin e viteve është bërë diçka e brëndshme. Prindërit ishin d'akord? Faktet e pan atë qefin që kisha për instrumentin e kitarës edhe ma blenë instrumentin. Veç kitares dhe këngës, keni do një talent tjetër në fushat të tjera të artit? Po, unë përveç se këndoj, i bje dhe pianos. Edhe unë këndoj. A, do me thënë dhe këndon dhe i bje. Po, po. Kitare. Sa të kanë ndihmuar kjo kitare me gocët? Mirë, jo kish, s'do thosh e kish. Ke bërë ndonjëherë ndonjë serenadë? Po. Të ka ndodhur ndonjëherë që të kuputen ndonjë teli kitares? Duke performuar? Gjatë studimit, jo. Në koncerte nuk... Si do ta menaxhojnë qoftë do ndodhte kjo gjë? Do vija tel tjetër, pisoj. Ska zgjidhje. Cilat janë disa nga aktivitetet ku ti ke marrë pjesë? Po, janë disa festivale rinore, dhe më thonë kur kam qenë më i vogël, Tirana Talent, që ka marrë edhe disa çmime të para, disa çmime speciale. Edhe më pas, tashi afër kam një projekt tjetër, një konkurs për gitarë, ndodhet në Kosovë. Shpresoj për një çmim, po, besoj se po. Po, po, faleminderit. Po, këto janë projekte e mia, në përgjithësi janë kompeticionet kitaristike. Cila është muzika që ju pëlqen më shumë? Mua më pëlqen shumë baladat. Edhe rocku që është i përzier me funk, që nuk është rock i pastër. Po ty Aleksandër? Mua në fakt muzika klasike. Pastaj në qikë dhe muzika jazz. Pëlqen shumë. Për mbyllet e intervistës, doja t'ju pyesja çfarë këshilla do t'ju jepni të rinjve, të cilët kanë pasione, por ndonjëherë Shqipëria i demoralizon dhe mendojnë se planet e tyre nuk do arrijnë kurrë. Unë mendoj që çdo kush që ka ëndër dhe çdo kush që punon për atë ëndër do të gjejë një vend në këtë botë, paktën në Shqipëri po një herë. Po ti Aleksandër? Jo, okay, mendoj që janë rrethana, domethënë si pas muzikës, një muzikant klasik e ka shumë të vështirë të teci për parë në Shqipëri. Pastaj muzika komerciale ose moderne, si i thonë, është pak më ndryshe. Mund të ecësh më tepër. Faleminderit, po mund të performoni një diçka të vogël për trending? Po. Jo, ajo nuk e do. Për një tjetër lutet, lutet, dhe a i po fikët shuhe, a i. Pret një fjallë të saj, e rëpër që lutet, lutet, më nuk puthe, nuk janë më puthjet e ti. Kanë më puthjet të saj, beti vetëm një kujtim, të dy kanë faj, puthjet e saj nuk i gjen, jo, jo.
dia nga lodët e ti. Ai e të nuk e do. Fjale vëndi zëtë po thue, mbetet një kujtim që stuhe. Ajo, jo nuk ka motiv të qaj. E pa që lutet, lutet, më nuk puthe. Nuk janë më buzjet e ti. Nuk jam më buzit dhe zaj, beti vetëm një kujtim, të dy kanë vaj, buzit e saj nuk i gjen, jo, jo, aji, ishte buzit më engro, ka lotë të tërë.